Elena, çfarë ka ndodhur? Të lutem, kur je martuar dhe si kanë ardhur në jetë tre fëmijët? Të lutem. Unë jam martuar në 2018-ën, 2019-ën. Po, duke hyrë në 2019-ën. Po, po, duke hyrë. Po. Sigurisht se edhe kam dhe emocione. Po, sigurisht, patjetër. Po. Domethënë nuk bëm as dasëm. Po. Thjesht na morëm njërin tjetrin me shkusi. Po. Dhe mas 2 muajve u bëm me fëmin e parë. Vajzën e madhe. Po. Që sot është 5 vjeçë. Linda fëmin dhe burri ma mori dhe ja dha vjerës dhe vjerit. Si ja dha? Ja dha. Më tha mua, tha nuk je aftë ti për të rritur fëmi. Cila nën ditë rrisi fëmi kur bëhet për herë të parë? Cila? Asnjë nuk di. Pa tjetër. Po, më tha do të ndimoj vjera tha për të kujdesur për fëmin. E mersha fëmi zonja Eni për ta ushqyer me gjithë dhe vjera nuk më lejonte. As burri jo, s'ke gji më thoshte, unë kisha gji. Më falë për shpreje, më kullon të qumshti. Si shto gjyshe, u gëzova shumë, që bësha me një best me fëmin e parë, dhe kur u bëra gjyshe, e gëzova vetëm pak, vetëm pak. Nuk e dija se do esë një gjërat ashtu, dhe kur vajta në shpip, që vajtas për të parë vajzën time që kishte lindur, edhe për t'i respektuar edhe miqë që kisha bërë, ata mu treguan shumë njerëz të poshtër. Kush janë njerëzit? Kush janë njerëzit? Kush janë njerëzit pra që flasim? Kush janë njerëzit? Është vjera e Arbianës Valbona. Ma mori, ma mbydhin besën në dhomë dhe nuk ma dha ta mbaja në duart e mia. Dhe kur vje pura pasaj, i dhe Arbianës, o mami dhe mun, ha mëj mami dhe shumë, si janë të gjëra me mami, s'ma sol e sejtën me mami ta pusë të sejtën i thash. Mami tha, nuk e di tha që po bëhet, tha, asë gjisë më lënë tha t'i japë, tha. Atërë ju, qëfar pëtë, qëfar masa shmorët, si vajzë, si nënë? Pra qëfar vendoset bësh? Morëm t'i Eni, po. Më fali zonja Eni, se po ndërpres fjallën, neve e kuptuam të gjë dhe donim që vajzën të andanim nga burri i saj, se nuk më pëlqenin ata si njerëz. Ata e trajtoni shumë keq Arbianën. Kush nën do me thënë nuk do që t'i japi fëmis gji dhe mos ta mbaj fëmin e vetë. Njëri u me zi shpret kur e ka 9 muaj në bark fëmijën. Fëmijën që ta shikoj me sy, ajo nuk e pa vajzën, nuk e a jep të asë në dorë vajzës. Jo, e keni bashkëshortin? Po, e kam edhe burri, po burri më shlodhur shumë zoti Artit. Kemi 2 vjet e gjysmë. E di po si baba nuk do isha lodhur asnjë muaj. Në përgjithësi. Dhe më fal. Do ta kisha marr vajzën në shtëpi dhe nuk do ta lija pas të parit të bënte të dytin dhe të tretin. Më kanë marrë shtëpinë Eni, më kanë marrë me gjitha të mirat, ama jo, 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 jo. Veç për atë fëmijëve. Një minutë pak. Jam kthyer. Po pse ti e lindë fëmijën e parë? Po. Dhe tani ti e pe se çfarë ndodhte në atë familje dhe edhe të dytin, edhe të tretin bëri që të kishin fatin e të parit. Pa. Tani pse? Pse prindrit lejuan këtë gjë? Më fal zoti Ardit, ti ke shumë drejt të thuash, por ne çdo gjë kemi bërë për këtë vajzë. Mori vesh burri që këta e trajtoni keq dhe vajti bëri denoncim në polici. Dhe vajti policia atje, po vajzën ma kishte kërcënuar i shoqi. Po, e vërtet, e kishte kërcënuar. Që të deklaroj të them që nuk kam gjë, as me burrin, as me vjerrit. Se për ndryshe vajzës se shikon më mësy, më tha. Po mirë, pse bëre fëmijë tjetër është pyetja ime. Dhe duna do vazhdoj të ty, më tha mua, po fenë e Arbiana, pse bëre fëmijë tjetër, pyetja ime. Se një njeri që kërcënohet, që nuk shef fëmijën e tjerë tjerë, nuk bënde dy fëmijë të tjerë, ata si i bëre? Ato Ardit mund të them se janë punë të Zotit. E ke parasysh? Se ne mendonim, do më thonë të bënim me një fmi, me dy, ama jo në këtë formë. E ke parasysh? E di. Unë jam dakord me ty që thua janë punë të Zotit, sepse çdo gjë e bën Zoti. Po. Por ti vetë, e kupton, nuk paten në një moment fuqin që ti thoshe, okej, ti po më kërcënon, unë dori, po të mos bëj dhe dy fmi të tjerë, se ti po vuan, ti nuk po i shikon ata. Apo jo? Po. Zoti Ardit, më falë, po vajza ime do me thënë, donde të ndash nga i, pa i mban të fmin peng, dhe për hatër të fmive u këthy e prapa tje. Të kuptova, po për atë më falë, okej, atëre keni ndërmën të bërni dhe të katërtin? Ja. Ja. Atëre, këtë jo, pse nuk ma thua që kur linde të parin dhe
tek i dytit kishe thënë jo. Kjo është pyetja ime. Mirë ndodhi edhe me të dytin. Po. Dakor. Po të tretin pse? Pra janë bërë shumë shpejt fëmijët, Arbiana. Po, dhe kjo është udhja e të gjithë ne dhe kjo si nën. Foti Arti, pra, juve si nën. Fëmijët ja i ka krye vitit. I ka krye vitit. Sa i bante peng fëmijën tjetër, edhe kjo kthehesh që për hatër të fëmis kthehesh në atë shtëpi. Po. Kjo është, kjo është e vërteta. Ka ngel shtazan shumë shpesh, pra. Ka ngel shtazan shumë shpesh. Po, Arjana. Pra, krye vitit, pra, se si ka lënë asë për t'i dhënë gjithë, asë parit, asë dytit. Elbete se gruaja kur sip gjithë mis, ngelet shtazan. Është një diçka e vërtet. Dhe unë i thash kësaj vajze, mos sik më të ata njerës, dua t'i japë thot një mundësi prapë që të bashkohem. Po më fa do t'i ardit, po kisha 2 vjetë. Vera i fundit që nuk e dia, nuk e dia këtë që... Vera i fundit të ardit, unë i thash fa, nuk e dia këtë që kur nuk i jep nëna gjithë mjes, mbet ka shtazan, nuk e dia këtë. Po, kështu thuhet nga mjekësia që nëse ti shkëput fëmijën nga gjiri, pastaj biologjikisht femra kthehet normalisht edhe mundet që të ngel shtazan sërish dhe kjo ka ndodhur në fakt shumë shpesh. Por që është e lidhur kjo detyrimisht me gjirin, këto janë gjëra tani të cilat nuk mund t'i themi po, këtu me vërtetësi. Po, edhe punët e Zotit, edhe punët e Zotit. Pra ti ngele sërish me një herë shtazan me të dytin. Po, apo jo? Sërish, po, mas dhe ndodhi po një ta situatë dhe me fëmin e dytë. Pra nuk ka lanë për t'i dhënë gjë as të dytit. Zonja Eni, mua më lidhi djali me problem dhe më tha, doktoresha, ka nevojë gjithë djali të pi sa më shumë që t'i shërohet. Po? Edhe nuk e lejuan këtë gjë. I dhanë fëmis qumë shkutijet. Sikur të parës, mirë, kush ishte pretendimi, pra që gjiri i zonjës ka qeni infektuar, apo jo? Ato kanë pretenduar që ka qeni infektuar. Gjithë loja ka qeni vjerës e saj, Valbonës, që ti merë të fëmine dhe mos i jep të gjithë vajza. E gjitha ajo, vetëm ajo e ka bërë të gjenë, bëllë të fëmine, brënda ne jep të qumë shkutije. Muzika.